Prej një dekade, ashtu si kurse shkrimtar dhe përkthyes shqiptar shkojnë në rezidenca letrare europiane. Edhe Tirana presi qytet rezident, krijues të huaj. Shtuam Suzana Fingerin për herë të parë të qëndroj një muaj në Shqipëri si një autore në rezidencë, si një përkthyese në rezidencë, tashmë prej gjuhës shqipe, pra ky ishte hapi I parë drejt gjuhëve të Bashkimit Evropian. Mendoj që në prurjet e saj kemi qenë të shpërblyer sepse janë mbi 80 autorë të Shqipërisë dhe Kosovës, por të gjuhës shqipe, të cilët janë botuar në të gjithë zonën kulturore gjermanishtfolëse, në Gjermani, në Austri dhe në Zvicër. Bojteka që për shumë kohë kujdeset, këtë fund korriku ka bërë të ditur të dënat mbi shkëmbimet në letërsi. Kemi pasur një vit të begat, le theme dy, një pas një, në 21-shin dhe 22-shin, ku Tirana I mbituin, Bojteka Tirana I mbituin zë një hapsirë më të madhe tashmë dhe në këtë hartë, sepse kemi pasur 5 përkthyes prej gjuhës shqipe në gjuhët e tjera, lektorume të theluara, prej përkthyesve të njohur, hyrje në thellësinë e detajeve si duhet përkthehet dhe tashmë me qenë se është një parakusht njohja e thelluar e gjuhës, pra nuk është çmendur njëri të shkojë në rezidencë duke mos njohur thellësisht gjuhën, por gabimet më të mëdha janë vënë re që nuk shfaqen në përkthimin si njohje gjuhës, por në përkthimin kulturor, pra ato që nuk njohim, nuk dim dhe I keq interpretojmë nga kulturat e njëri tjetrit. Me gjithë këtë Leka pohon se ka një krizë të përkthyesve. Është ngërçi I madh I mos po përdor fjalën prodhimit të përkthyesve letrar prej institucioneve akademike të mësimdhënës që janë universitetet dhe katedrat e gjuhëve tuaja, ku vjet re që njerëzit me dhunti nuk mungojnë, por ushtrimi këtij talenti letrar nuk ka qenë ende siç është dashur të jetë. Drejtuesja e qendrës së librit dhe leximit ka vlerësuar punën e poetekës si një bërtham që tani më kujdeset për një dekadë për shkëmbimin letrar edhe përmes rezidencave.